Tirana është kryeqyteti europian i Ballkanit, por nuk është kërthiza e Europës politikisht. Gjeografikisht mund ta diskutojmë, por ndonëse duhet të hymë në luftë me greke, me serbe, me maqedonase, me malezese, se kush është kërthiza e Europës fizikisht. Po politikisht është sigurt që asnjëri nga ne nuk është kërthiza e Europës, kështu që kërthiza e Europës është në Bruxelles. Atje diskutohen dhe vendosen këto tema që janë shumë të mëdha për ne. Ne thjesht kemi nderin që të jemi bashkë me këtë familje dhe nuk e kemi, me të drejtën, edhe atë dhimbjen e tmerrshme të kokës se çfarë vendimi duhet marrë në momentet më dramatike, që është një dhimbje koke për presidentin, për liderët e Bashkimit Evropian. Edhe ne mundohemi t'u lehtësojmë nëse na pyesin për opinionet tona, por nëse jo, nuk na takon ne këtu në Tiranë të japim zgjidhje problemeve të planetit.